Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Dashur qytetarë të Rahovecit, dashur vllazën e motra prezent këtu, familjarë të dëshmorëve, të martirëve të kombit, bashkëluftëtarë, të dashur komandantë të luftës, Ismet, Majdin, Faradin, Smajl, Idris, se gjithë luftë, pa, gjithë kemi qenë. Po, i nderum hoxhë, Feta, mirë mirë që jemi bashkë sot, Xhelal Canziba, e gjithë ju prezent, familja e Shehut, Axhë. Çka është domethënia e kësaj dite? Edhe kjo është pak a shumë që Majlinda Kelmendi. Majlinda e leme në Pejë, garë nëpër arenat vendore, deri në Olimpiadë. Shiqoni bashkëluftari ynë, djali juj, Bashkëluftëtarët që të dy, Xhelal Hajda, që i kemi thënë Toni, dhe Seladin Mullabazi, familje Mullabazi, se e pash vlla, që të dy e kanë mrri një të arritur në një vend tjetër, fatmirësisht vend edhe popull mik, cila është kjo arritur? Do të thotë ai vend, ai popull mik, ua njeh këtyne kontributin, të arriturat në luftën për liri të tyre. Për popujt e robnum nuk ka të arritur ma të madhe se sa liria. Pra nuk dihet që ka vlerë ma të madhe ku je në robëri se sa liria. Ndërsa me u bo pjesë e atyre që janë pjesë e kësaj të arriture, si rasti i Pecorinit, atëherë është e arritur e jona e shqiptarëve. Pra, Ata, edhe pse s'janë n'mesin tonë, heroj të Kosovës, falë atyre që i kanë lënë mbrapa, që s'e kanë lënë në harresë kontributin e tyre për liri në Kroaci, sot na nderojnë edhe një herë, pra na nderojnë edhe me mirënjohjen ose dekorimin që i bën kontributit bijve tonë për lirinë e Kroacisë, shteti kroat, institucionet e Kroacisë. E tani unë vërtet i falenderoj popullin kroat, institucionet e Kroacisë për këtë nder dhe gjithë ju bashkëluftëtarë që keni mbetë në këtë rrugë. Ndërsa ne në Kosovë e kemi punën ma ndryshe. Ne bijtë tonë na nderuan me flijim, pra ata u flijuan për atdhe. Është e pamujshme prej anës tonë me ua shpreh nderimin e mjaftueshëm atij që ka ra për atdhe. E vetmja mënyrë është e porosinë edhe qëllimi për çka ata janë fliju ne me e pas drejtim n'jetë. Une me aq sa mrri e di do të bëj përpjekje që mos me i korit askënd që ka dhanë jetën që është fliju për këtë ditë, po veçanërisht mos me e harrue edhe mos me lanë me u harru kontributi atyre që kanë bo shumë për lirinë e Kosovës. Lavdi e përjetshme heronjve të kombit Xhelal Hajda, Toni dhe Seladin Mulla Abazi Mici.